Më mbrëmë ndëruar televizionistë u flas nga studio emisionet Opinion mbas një sigle që padyshim pjesa më e madhe juaja e kanë shumë familjare, ka qenë një sigël që kemi ndjekur pothuajse çdo mbrëmje të diele, të martë, të enjte në atë kohë kur shfaqeshin sipas programacionit të televizionit shqiptar filmat e kinostudios Shqipëria Re ose në të gjitha kinemat e Shqipërisë, ku kjo markë, pra kinostudio Shqipëria Re, shfaqej pothuajse çdo mbrëmje në filmat e prodhuar në atë kohë. Në të vërtetë tema e sotme nuk është fokusuar vetëm te kinematografia, por do doja të nisësha për ilustrim nga kjo fushë, si dhe nga muzika, meqense janë dy artet më të prekshme që komunikojnë përmes televizionit, pra në një mënyrë më masive. Tema e sotme është qendrimi që duhet mbajmë ndaj krimtarisë, realizmit socialist. Duke nisur me filmin, muzikën, do doja që të linim jashtë përkohësisht letërsinë, për arsye se letërsia ndoshta meriton një debat pak më të gjerë dhe më të thelluar, pra do doja të përqendrohesh kryesisht tek këto lloj artesh, cilat janë më të prekshme për publikun për arsye të televizionit. Qendrim duhet mbajmë ndaj krimtarisë së shkuarës. A duhet shfaqen filmat realizmit socialist? A duhet këndohen këngët asaj kohe? A janë këto pjesë nostalgjisë shoqërisë shqiptare apo përkundrazi janë elementet propagandës komuniste, të cilat në atë kohë kanë luajtur një rol negativ, po e quajmë nga këndvështrimi i sotëm. Pra si duhet sillemi me to? Për diskutuar mbi këtë temë, un kam të ftuar sot zotin Fatos Lubonja, komentator me mbrëmje se kanë ardhur zotin Lubonja. Zotin Kujtim Çashku, regjisor, njëkohësisht drejtues i Akademisë Filmit Marubi. Jam korrekt me Ardian Klosi, po ashtu komentator dhe përkthyes, me mbrëmje zotin Klosi dhe Pirro Misha, botues. Me mbrëmje zotin Misha. Sigurisht se tash do përqendrohemi tek këto pak a shumë te kinematografia, muzika, por në përgjithësi te krimtaria, realizmi socialist. Unë do doja cilja të shpjegoja pak a shumë se përse kjo pikpyetje, përse ky diskutim, përse duhet apo s'duhet shfaqen, duhet t'jen pjesë të ona apo jo, duhet t'jen të shoqëruara me një koment apo duhet shfaqen ashtu si kanë qenë. Shpeshherë momentet e caktuara të filmave shqiptar nuk kuptohen nga pjesa më e madhe e rinjve, po ju marrim vetëm një material filmik në cilin kemi përmbledhur nga 2-3 filma disa detaje për të kuptuar se sa e vështirë është të përshtatem në shoqërinë sot me filmat asaj kohe. Vetëm lufta kundër okupatorit e shëjtëron bashkimin. Shukanën. Të luftën kundër okupatorit janë hedhur dhe do të gjenë bazat e vërteta të bashkimit kombëtar. Vërtet nuk ja ke ngenë se të mbyti puna e spekulimit, se kërkon trashës zverkun me fukarëllëkun e tjerëve. Si jemi nga ata, zotri, edhe ne nga e keqja po shesim. Nuk jam kulak, ja ku i ke flet kujtancat. Kulakët nuk kanë prirë, ja kështu nisin e vëndhja pak nga pak. I qeni nga mëndja se mund shini si doni mbi kurrizin e popullit. Për të mirën tuaj e kam. Do të shojnë për të vendosur, ne do të fitojnë... Êshtë e vërtet ajo puna për bashkimin sovjetik? Po gjëgja është e vërtet, Krushovi të rathoj. Po ne nuk pesim shumë gjëgja, apo jo? Ju me siguri punoni në zyrat e partisë. Po. I thoni partisë se neve këtu në katë gjithëve. Mjafton vetëm një fjallë të në tërgojë. Zoti sekretar, unë jam një grua shumë e mirë. Buri im Angjel ishtë dënuar me 20 vjetë. Aha, Angjel Proka, burin tu e ka dënuar gjyqi i popullit, e tek ne askush nuk mund të dalim bi popullin. Leri këto sa mja meni. Askush nuk do të protestoj. Jemi mësuar me të tila protesta dhe aqin a bënë. Si që shini në jetojnë për mrekulli në pjesën e djelit që në takon. Po si doroj unë, zoti sekretar? Ka meskin që mendojnë se ne nuk kemi krenarin tonë, por ne në ka rritur partia. Jemi bitë e saj, dhe në ka rritur ashtu si shtë ka rritur ty, mamaja, që nga pelena dhe dreve sa o bëmë kaqë. I kujtë jeti që thilësht në këtë mënyrë? I jua jam, i shtetit jam. Pra ishte një miksazh, ishte një kronik në cilin janë përmbledhur detajet ndryshme nga një seri filmash për të parë se një pjesë e kësaj gjuhe, një pjesë e këtij mentaliteti ose mënyra se si shpeshherë janë shprehur, se si janë shprehur personazhet, gjuha e asaj kohe është e vështirë të kuptohet sot. Zotë Lubonja, ju keni qenë i pari që keni hedhur disa herë tezën që krimtaria e realizmit socialist është një krimtari e cila ka qenë kryesisht një po të themi shtojtë e propagandës komuniste të asaj kohe dhe duhet rishikuar. A mund të ma shprehni një mënyrë më të përmbledhur idenë tuaj? Duhet rishikuar, duket se është e tepërt. Unë, të si tema që bëni ju, që shtroni juve është si duhet i qasem i asaj. Qëndrim duhet mbajmë dhe asaj? Momentimi im ka qërë dhe mbetet se shumë qka nga ato që ne kemi sot, përjetojmë sot, vuajmë sot, janë, si të thuash, produkte i asaj kohë, dhe nuk e ndaj, si të thuash,
po themi kinematografinë të rast, me gjithë krimtarinë artistike, me gjithë atë çka bënte partia, propagandën e partisë në përgatitjen e një kulture, një njeriu i cili pastaj doli nga komunizmi i deformuar, i shkatërruar dhe ajo çka ne përjetojmë sot është produkti i saj. Çështja është tani. Ju thoni nuk e ndani, po. Atë çka ishte ajo kohë ku bën pjesë, po them, dhe kinematografia, ne duhet ta shikojmë në kuptim që të njohim më mirë se nga vim, në këtë kuptim, jo, për të kuptuar më mirë pse jemi kështu dhe për të mundur të ndërtojmë një të ardhme pak ndryshe. Domthon, ky është problemi në thelb që shtrohet. Cili është përcaktimi juaj për atë që quhet realizëm socialist në përgjithësi? Po përcaktimi im për realizëm socialist është pak a shumë shprehja artistike e ideologjisë partisë, e cila ideologjia ishte, në gjithë kuptimin e fjalës ideologji, e cila ishte një instrument pushteti shumë i rëndësishëm, pra ishte pjesë e instrumentave të pushtetit të diktaturës proletariatit, dhe si pjesa superstruktura që quhet, dhe ka luajtur një rol tepër të rëndësishëm në përgatitjen e atij njeriu që bëri aq të këqija gjatë asaj periudhe dhe që edhe sot është kaq i traumatizuar dhe i deformuar. Përpara se të jap fjalën zotit Çashku, ju lutem në numrin e telefonit që keni të afishuar në ekran dërgoni opinionin tuaj. Dua vetëm opinionin tuaj nëse jeni për shfaqjen pa asnjë kriter të filmave të asaj që quhet realizëm socialist apo jo. Po apo jo. Po apo jo. Vetëm po apo jo sepse kompjuteri nuk i klasifikon dot kollaj për fjalët e tjera. Nëse keni pyetje gjithashtu për të ftuarit mund të miçoni dhe mund t'i konsumojmë në fund të emisionit, por do doja vetëm opinionin tuaj për shfaqjen ose jo të filmave. Po apo jo. Zoti Çashku, a është vërtet që krijimtaria e realizmit socialist asaj kohe, po përqendrohem te kinematografia meqense ju e njihni më mirë dhe jeni një prej protagonistëve të saj, ka qenë një nga levat, siç tha zoti Lubonja, ose një nga instrumentat e propagandës komuniste, e ideologjisë padyshim por edhe propagandës. Nuk diskutohen brenda një sistemi kur duam të gjykojmë gjërat, duhet i vendosim në kontekstin e sistemit respektiv, por unë do doja... Regjet ngri pak zërin studio, po? Unë do doja të dilnim pak, unë duha të përgëzoj emisionin, sepse vjen në një formë që i sugjeron shoqërisë shqiptare një reflektim mbi vetë veten. Do me thënë përgjithsisht, neve jemi akoma në atë që unë mund të quaj post-traum. Do me thënë një shoqëri e cila u shirua nga një traum, dhe tani ka ekon e post-traumës së vetë. Për shumë, të them të vërtetën dhe qëmtimi për të provokuar, unë e kuptoj, qëmtimi që i bëtë në kolazhin duke zgjedhur në çdo film fjalën parti, ishte një pjesë e post-traumës. Pse do të them, sepse trauma ishte në atë kohë kur vindin në komisionet e pafundme, që fillonin do me thënë nga ashtu të quajtura klasë punëtore dhe deri tek biroja politike dhe mverogja, që kryonin traumën, dhe post-trauma është tani në që aspekt mundet të argumentosh traumën e dikushme. Kështë që unë mendoj që shoqëria gradualisht do filloj të shirohet edhe nga efekti i traumës dhe post-traumës duke përjetuar një moment reflektiv mbi vetë vetën. Jemi në një kohë, besoj, dhe për më tepër do vendon fakti që po thiren në një farë mënyre njerës të sferave të cilat janë më të ndjeshme në shoqërinë që nuk vinë me artikulime thjesht politike, po fillojnë e zgjerojnë pak gamën për të kuptuar disa gjëra që kanë vlera mbase disi më solide se sa ato vlera efemere që fermenton politika e ditës së sotme, por e bëjnë një shoqëri për të reflektuar mbi vetveten. Unë mendoj që është një temë mjaftë e cila do të zë kohë shumë të madhe për të trajtuar, dhe për të bërë komendet mi të. Unë doja vetëm si një loj apetiti që të lë dhe kolegve për të folur dhe nuk mund të flasë me një situash bardhezi të gjykoj një epokë nda një tjetre, sepse mendoj që duhet hedhur dritë në drejtime të ndryshme. Shtë më shumë, si duhet gjykuar? Por shumë kur flasë, është krejt e rallë të mendojmë për një moment që... është tjetër gjithë të gjykojmë atë epokë për historinë e kinematografisë apo diçka tjetër, është tjetër gjithë të gjykojmë atë epokë si një pjesë që vjen në blok, një film dhe shfaqet sot një ekran televiziv. Janë dy gjëra ndryshme, nëse flasim për historinë e kinematografisë... Unë mendoj që gjitha gjërat qofshin edhe ato të kaluara dhe të sotme, duhet ti absolutisht, kur përmenda termin reflektim, duhet vinë përmes
një kulturë e dialogu. Dhe elementi i parë i kulturës e dialogut është që të pranosh mendimin e kundër si një mendim ndryshe. Qa do thot i lëm dritë në mënyrë të tilë që neve të fillojmë të ndryshojmë në këndet të ndryshme dhe për këtë është mirë që historiani zëvëndin e vetë, antropologu zëvëndin e vetë, psikologu zëvëndin e vetë, filozofi zëvëndin e vetë, për të trajtuar diferencat e epokave. Sepse unë mendoj që një epokë mund të ledzoj një epokë tjetër me një sens krejtësisht tjetër dhe historia i ledzon krejtë ndryshet e gjitha epokat. Që në këtë drejtim duhet jemi shumë të kujdeshëm. Unë e quaj, neve ishim një sistem diktatorial dhe për këtë padyshim duhet bërë autopsia e diktaturës. Dhe autopsia nuk bëhet me terminologji politike, por besoj që bëhet me gjithë spektrin e gjerë të faktorëve që përbëjnë një shoqëri. Dhe spektri gjerë do thot, kur thash, mendimin e njerëzve të cilët kanë mundësinë të hedhin dritë mbi shumë aspekte tabu që mban shoqëria shqiptare. Unë mendoj akoma ne jemi një shoqëri e ngritur mbi toteme dhe tabu, të cilat ja vlen në një farë mënyrë duke reflektuar mbi vetveten, fillojmë gjykojmë për vetveten. Është era e parë mbase pas i bjen pas shëmjes diktaturës janë rreth 20 vjet sa kanë kaluar, që ne po fillojmë të trajtojmë probleme se si mund të reflektojmë mbi vetveten. Ne nuk kemi patur momente reflektimi ende mbi shoqërinë tonë. Po, e njëta pyetje. Qëndrim duhet mbajmë ndaj kësaj krimtarie? Opinionin tuaj personal. Kush do ta mbaj? Ne. Po flasim për dikur mund të bëjë kjo pyetje, qëndrim duhet mbaj? Domethënë qëndrim duhet mbaj shteti, qëndrim duhet mbaj partia, qëndrim duhet mbaj televizioni shtetëror. Sot jemi në një treg të lirë. Domethënë për ta thjeshtuar këtë çështje, pyetja mund të ngrihet që qëndrim do të mbaj ku diun Top Channel ose Klan ose do të japi këto filma ose jo. Po kalojnë në një fushë tjetër, për shumë teatr. Mund të përfytyrojmë që ku diun teatri kombëtar vendos të shfaq pjesën çështja e inxhinier Sajmirit ose bulevardi i mbrëmjeve socialista, nuk e di si quheshin. Pra, kjo gjendje, pasaj të kalojmë në fushat tjera, në letërsi, ku diun, nuk botohet sot romani Çlirimtarët, ose romani Këneta, e të tjera, tjera. Pra, kjo të regon që opinioni, publiku, nuk i dëshiron këto produkte. Kjo është gjendja reale. Ishte një kohë me një herë mbas rënjes, ose më mirë të themi, kur u ngritën stacionet e para private, si Klani të tjerë me radhë, Shijako e kudun, jepnin pafundësisht, gati për ditë, jepnin filmat të realizmit socialist, sepse dhe s'kishin tjetër, dhe filloj të linda jo që quhet nostalgji. Kupton? Ose mund të ja them edhe më thjesht, merrni si barometër rinin, ose fëmijët tanë, i kërkojnë këto filma? Jo, nuk i kërkojnë. Pra kjo do t'isha e që ta quajmë vlera absolut në kohën e sotme. Po. Ndryshon çështja pasaj në qoftë se duam të ulemi dhe të diskutojmë, siç thotë dhe kërkon kujtimi, vlerat reale të një X filmi ose të një grupi filmash. Hajde dhe flasim, jemi pak a shumë njohës dhe specialist, regji, mund të themi, e mrekullueshme, skenar përfaqet zez, ideologizuar, aktor shumë të mirë pjesë. Pra, këtu diskutimi merë më shumë variacion. Ama, për t'ju këthyra sa që thashe dhe më lartë, ne jemi sot në vitin 2008 dhe flasim për vlerat reale të një produkti artistik-kulturor. Falë, ju thatë pak më parë që një pjesë e madhe shoqërisë, fëmijë tanë e tjerë, nuk kanë një interes për t'i parë këto filma. Po. Kjo vjen për arsye të distancës kohore, siç mund ndodhë për shumë në neorealizmin Itali e tjerë, apo sepse janë një gjuhë dhe një koncept që nuk ekziston më, që nuk konceptohet dot më. Natyrisht të dyja, por ju lutem të mos e krahasojmë tani me regjizor si Fellini, ose me Godard, ose me shumë të tjerë, me regjizorët e mëdhenja amerikanë. Është, nuk mund ta bëjmë këtë krahasim. Pra është një vjetrim që vjen nga koha apo e quajmë, apo është një dalje jashtë? Problemi kryesor i këtyre filmave, me që po flasim më shumë për filmin, i këtyre vepra në prish, është baza e tyre ideologjike, është mesazhi qendror, kupton? Unë po të marr një film të shkëlqyer nga ana regjizoriale si Dueli i Heshtur për shembull. Ëh, me një subjekt, me një tension, me kështu.
dhe me një lojë shumë të mirë, Ricard Larja, Andrek Luca, etj. Ama kur mendon për një çast, çfarë ka në thelb ky film, ky film ndëshkon në mënyrë të tmeshshme njerëzit që donin të iknin prej këtij burgu, që donin ta ratiseshin në perëndim. Dakor, ti ka futur diçka se do të dëshmonin kundër Shqipërisë, ku diun. Dhe spektatori duhet të gëzohej që arriti, ma kujtoj e më Spiro Kote, si quaj, në film, t'i kthehen të këta dhe t'i qonë të në burg ose në litar. Ne duhet të gëzoheshim. Tash i përfituron do të një spektator që të gëzohet për faktin që Spiro Kote i ktheu këta mbrapsh. Pra, një shembull i tillë të tregon një realizim i lartë artistik, pas një dyshim, mbi një skenar, mbi një ide mizerabël, e papranueshme sot. Kjo që, pra, ndikimi ideologjik zbedh dhe vlerat artistike, po thonë be. Po është e padiskutueshme. Ne sot shohim dhe një film pa z. Ne shohim Louis Buñuelin, megjithëse kinematografia është primitive në atë kohë. E shohim dhe smërzitemi. Sa herë i shfaq Kujtim Çashku në shkollën e tij, sepse kanë një thelb të vërtetë brenda, nuk janë të krimur nga kjo farë ideologjie. Zotë Mishë, tani, unë vijim të asaj që ta dani, jam dakord që sot jetojmë në një sistem që askush nuk mund të ndaloj do të shfaqet një film, apo të jepet një këngë, apo të bëdohet një libër. Është vetëm publiku audienca që bën. Unë nuk jam shumë i sigurt me Danin vetëm për një fakt që nuk kanë një audiencë, një pjesë e këtyre filmave. Faktikisht i shef edhe në videokaseta, shiten, dhe unë mendoj që mund të bëjmë dallim, ndërkohë lutem dhe njëherë teleshikuesve që numrin e telefonit që të kanë afishuar në ekran dërgojnë opinionin e tyre nëse duhet vjen të shfaqen apo nuk duhet të shfaqen më. Po, për të shfaqur apo mos të shfaqur mendoj pyetja nuk është e duhur sepse askush nuk e ndalon dot. Këtu është problemi, a bëhet mirë të shfaqen, po them që vendosin. Qëndrim mund të mbahet. Tani unë mendoj që pavarësisht se nuk kemi tregues objektiv për ditën sa ndiqen këto apo sa ndiqet një lloj muzike të caktuar, që një pjesë e tyre shihen për një lloj nostalgjie. Për një lloj nostalgjie, jo për regjimin, por shpeshherë në një moment saktë kur jep dhe unë do të shoh si ka qenë një rrugë, lidhet me pjesë jetës tonë. Dhe jashtë kontekstit ideologjik të asaj kohe, pavarësisht se shpesh një pjesë atyre filmave janë krejt banal në shumë aspekte, janë një vazhdim, jam dakord plotësisht, janë vazhdim i ideologjisë, për më tepër janë një përpjekje për legjitimuar mitet kryesore me cilën mbështetet pushteti, pjesave më madhe të tyre. Shpeshherë është një nostalgji sepse njerëzit shohin një pjesë të kohës të tyre, një pjesë të jetës së tyre, si ka qenë kjo rrugë, si ka qenë ky aktor, shpeshherë janë arsye që ja ka skandojnë fare me artin. Ka një pjesë që janë dëshmi, dhe unë mendoj që vlen të jepen të shoqëruara me një lloj komenti, sepse disa nga ato pjesë që treguan këtu për brezat e rinj janë krejtësisht pa kuptueshme, po janë mjaft domethënëse indirekt sistem kemi jetuar, por midis tyre ka dhe disa vepra të cilat përbëjnë vlerë akoma. Unë mendoj që nuk mund t'i fusim gjithat në i thes, ndërsa pjesët dërmuese janë pa dyshim krejtësisht banalitete, pra nga e kaluara, vazhdon të shihet dhe sot, pavarësisht çmimit që i ka lënë, ose çmimit që ka paguar kohës së vet, ta zëm, një film si Kapedani, vazhdojnë e shohin njerëzit. Kështu që ka dhe është një gamë mjaft e gjerë problematike, të cilat mendoj që bëjmë mirë ta diskutojmë në këtë këndë shikim. Po, së lëvoj? Po, një gjë është të diskutojmë lidhur me atë se çfarë kanë bërë këta filma gjatë asaj periudhe. Do më thënë, atë që quhet larje trushe njerëzve, adhurim në sistemit, adhurimin e Enver Hoxhës, atë ne nuk e kemi arritur, ne, kur them ne, po fusit dhe vetën time, nuk e kemi arritur thjesht sepse takuam Enver Hoxhën. Shumica shqiptarëve nuk e kanë takuar Enver Hoxhën, për shembull, apo jo. Por, shumica shqiptarëve kanë lexuar për Enver Hoxhën, kanë parë filma për Enver Hoxhën, kanë parë fotografitë Enver Hoxhës, kanë parë piktura me Enver Hoxhën e tjera e tjera. Dhe në qofë se ky njeri u bë aq i gjithë pushtetshëm, sa filloi të preset, katranose dhe të shkatëroj njerëzit dhe gjithë vendin, dhe në... Ju lutem vendosni pak pikturën e Gurimadhit me Enver Hoxhën mbledhën në të thinjë partitë. Duhet pa tjetër t'i bëjmë këtë analizë se qëfar ka bërë ajo krimtari dhe qëfar përgjithsi ka ajo krimtari për atë që ka ndodhi. Kjo është njëra gjë. Tjetër gjë është pastaj se qëfar ka... Çfarë duhet i bëjmë ne ndaj asaj krimtarie sot? Përqendrohu atëre, cila është përgjegjësia e kësaj krimtarie? Po tashi unë thash edhe më them që
më duke se është evidente, domon, që në qofë se, ja ku e keni, Enver Hoxha paraqitet në këtë formë, dhe në qofë se pastaj njerëzit ishin, si të thuash, jo vetëm adhurus të thjeshtë Enver Hoxhës, po vrisnin në emër të Enver Hoxhës, se kanë bërë krime në emër të Enver Hoxhës, njerëz që ndoshta edhe kanë besuar dje në fund, apo jo, sepse një pjesë u ndërgjegjësuan, një pjesë nuk u ndërgjegjësuan, kanë bërë krime, kanë... Në qofë se fjala vjen, Shqipëria u izolua nga bota, nuk mundet të ndahet ky izolim me gjithë pasojat katastrofike që i ka sjell këtij vendi, nga gjithë ajo propagandë artistike edhe artistike që u bë për të glorifikuar izolimin, rezistencën e Shqipërisë ndaj armikut të jashtëm, të brendshëm etj. Etj. Në qoftë se, si thuash, ka qenë lehtë të dënohen njerëz dhe me vdekje për gjëra krejtësisht të paqëna ose për gjëra që arratisje përmendi, për shembull Klosi, sigurisht është edhe në sajt të filmave si Dueli i Heshtur. Në këtë kuptim, kjo është një përgjegjësi shumë e madhe që unë mendoj se shoqëria shqiptare, krijuesit shqiptar nuk e kanë qasur, nuk janë qasur kësaj në kohën e sotme. Pse nuk janë qasur? Po. Nuk janë qasur për arsye se sepse kjo shoqëri nuk i ka instrumentat për të qasur, nuk i ka pasur instrumentat. Por fenomeni është shumë interesant dhe këtu mund të ishim për të diskutuar pse nuk ju qasëm. Mua më kujtohet për shembull në fillim fare të lëvizjes demokratike. Më kujtohet një debat që hapi kush Sabri Godo me drejtorin Agollin. Ku Sabri Godo i thoshte drejtorit Agollit, shiko, dolëm te letërsia, po besoj se çështja është e njëjtë. Shiko, dha tani ti duhet heshtesh ca kohë, thotë se na ke, domethënë, omnoti, dhe i kërkonte që të heshte. Ndërsa ky i përgjigjej reportazhet tua me ujë të trëndafilt për socializmin, kupton, dhe i përgjigjej duke denigruar njëri tjetrin në një farë mënyre. Domethënë, dhe kjo frymë që pati shoqëria shqiptare, më kujtohet Ismail Kadareja vet, shkruan të për librat e ti, shofë në dy forma, një formë ashtu siç janë dhe një formë ashtu siç duhet të ishin, por nuk mund të ishin për një isha shkatruar, thotë të ku me numër figurative, instrumentat, ingranajet ishin shkatruar nga përplasja me regjimin, kuptohet. Tani, këtë prirë që kishë shoqëria shqiptare për ta analizuar atë kohë dhe vetë vetën, shumë shpejt e mbylli. Sot i kemë deri kombit njërin, heroj, poplit tjetërin, nuk e ditë qërën si ka, por e preu. Pse e preu shoqëria shqiptare këta? Për shumë arsye. Për mendimin tim, një nga arsyet është sepse shumë shpejt e filloj lufta për pushtet, për status dhe statusi që kishin në këtë kaluar, pra nuk pate një ndrim elitash, për mirë dhe për keqë, ndoshtë Shqipëria s'kishte elit tjetër. Mund ndrojnë ka shpejt elitat? Ka raste kur ndrohen elitat, sepse ka një elit që vjen e përgatitur për të përmbysur. Ka raste kur ka një vazhdimësi, kupton? Mendimi im është që kam bizotruar më shumë vazhdimësia, se sa dhe njëkohësisht kam bizotruar dhe aji që quhet ambiguitet i një pjese të inteligencë shqiptare, e cila duke jetuar një jetë të dyfisht në kohën e komunizmit, pra në një anë i shërben të regjimit, nga ana tjetër nuk e don të regjimin, kupton? Kjo që edhe për mirë dhe për keq për mendimin tim, që për mirë sepse duke mos e dashur ishte e gatshme për ndryshimin. Por që për keq sepse u edukua, u krijua një elitë e cila ishte me rol të dyfishtë, me mosbesim tek njëri tjetri e pa afër krijuar ideale për të luftuar dhe, kështu që u kap shumë shpejt tek pjesa po e quajmë pozitive të kaluarës, unë e kam kontestuar dhe filloi në vend që të bëhet kritika, filloi që të bëhet burrja e disidencës, gjetja e akteve disidente. Domthonë, kjo lidhur sigurisht edhe me mbijetesën në kohën e sotme, kupton? Dhe faktorët mund të jenë shumë, por mendimi im është që kjo analizë pra nuk është bërë, nuk sot e kësaj dite. Kishit diçka? Do të them ti që një nga arsyet që këto vepra janë përsëri kanë një përhapje të caktuar, jo vetëm veprat, në përgjithësi ai sistem vlerash që ka qenë ka vazhdimsinë e tij edhe sot. Pra arsyeja është që ai ishte një sistem shumë i përcaktuar vlerash. Dhe këto që erdhën më mbas nuk ishin në gjendje më të krijonin një sistem. Domethënë sot ne jetojmë në një asistem ose në një konfuzion të sistemeve të vlerave, ti them.
Shikoti, ne ruajmë ende titull si aktor i popullit. Artisti popullit. Artisti popullit, artisti merituar. I ruajmë, si ruajmë, duke se nuk existojnë. Po, në afishe po. Do me thënë, këta janë ata që patën fatin të jetonin para vitit 90, dhe ti merën medalit para vitit 90. Bas vitit 90 nuk u dhanë më. Bas vitit 90, gjithë regjimet që jernë munduan të reformonin akademin, bje fjallë, sidomos kjo qeveri e fundit. Krejt e pazonja. Të më slasin pasaj kino studio e shumë institucionet të tjera. Pra, edhe ky fakti bën njerëzit nostalgjik. Pavarësisht se ishte një gjë e mbrapsht, ajo, motori që i ngriti këto gjëra. Por, i bën nostalgjik fakti që ne kishim vlera. Kishim një sistem. Ishte këto, dhe fillojnë i quajnë legenda, moti, quajnë njëri tjetër një legenda. Po, hajde, sepse do kemi kohë ndoshta të flasim dhe për këtë pikë. Pane, ja, një minut. Po, vetëm një gjë atësh që është. Jam plotësisht dakord me Fatosin, pavarësisht se tema sot më duket se qëndrim bajmë sot, a duan dhënë sot, apo që efekt kanë sot. Për sa i takon pafësisë së shoqërisë tonë përgjithësi për të përballur me të shkuarën, nuk është vetëm puna e artit, kjo është në çdo fushë, dhe një lloj vazhdimësie elitash që ndoshta ishte edhe pashmangshme, por un kam dëshat të theksoja diçka tjetër që është një problem roli që kanë luajtur në atë kohë, roli që kanë qenë një vazhdim i ideologjisë, një vazhdim për më tepër se ideologjia shpeshherë kanë qenë një mbështetje legjitimimi pushtetit, bile edhe i krimeve të pushtetit shpeshherë si përmendi Dani, dhe dalja jashtë atë kontekstit sot. Unë nuk mendoj që sot veprat, për shembull, në dhomë ke një vepër të realizmit socialist, në dhomë lart. Sot kudo mund të gjesh vepër realizmit socialist. Ato s'kan më atë fuqi e motive dhe shikohen më tepër si një egzotik. Nuk kanë më atë fuqi që kishin atë kohë shefat minatorët me muskuj. Sot asnjëri nuk e shef si një pjesë. Kështu që unë mendoj që kur flasim për qëndrimin që mbajmë këtyre gjërave, ose janë dëshmi të një kohe, të cilat shpesh janë të paleqëshme për shkak se brezat e rinj nuk kanë të kuptojnë dot fare, ose mund të keq kuptojnë, ose janë një pjesë e një procesi nostalgjik që është pjesë e natyrës njerëzore të natyrshme. Përveç se koha pastaj skarton në fusha të tjera mediokritetin, që të flasim për letërsinë, 90% e autorëve të kohës së komunizmit janë skartuar përveç se për fat të keq të tekste që rekomandon Ministria e Arsimit, që është një problem shumë i madh që ata kanë hyrë nga kanë dalë nga dera, kanë hyrë nga dritarja aty dhe kohë bën skartime të duhura. Çeshku? Unë doja vetëm saksoja këtë, domethënë kur flasim për ndryshim sistemi, ne dim që pas luftës dytë botërore ndryshoi sistemi në funksionin e vetë luftës. Domethënë, nësa kur flasim për ndryshimin e sistemit të tanishëm gjysmën e Europës, ishte një proces i gjatë dhe kështu që vetvetiu ndryshimet e sistemeve kur presupozojnë procese të demontimit të tyre marrin kohë dhe vetvetiu domethënë edhe kjo krijimi i elitave për cilën flet Fatosi nuk është sepse ato kanë ardhur si rezultat i proceseve të gjata që kanë patur vetë demontimet e këtyre sistemeve. Ne mendoj unë që akoma jemi në një formë sistemi të themi neototalitarist, të cilën gradualisht jemi në një proces për të shëruar prej tij dhe për të artikuluar, domethënë, forma të një përjetimi demokratik. Kështu që unë mendoj akoma është herët për disa arsye. Faktor nuk është momenti mbase për të analizuar. Për të arritur tek ajo që thot Fatosi, çështjen e nëse ishte e mundur në vendin ton disidenca, neve besoj Fatosi vetë ka trajtuar po dhe shumë të tjerë njerëz që janë pronësuar në këtë aspekt që krijimi një disidence në mënyrën se si ishte ngritur sistemi këtu ishte e pamundur. Por unë do të ndaja, siç thot Haveli që janë disidentët të cilët krijonin disidencës i jashtë vendit tyre dhe disidentët që kishin një lloj statusi të caktuar të disidencës brenda vendit tyre. Por pjesa tjetër e Europës lindore, mendoj unë, zhvilluan dhe në këtë rast më shumë është evidente në vendin ton, njerëzit e rezistencës. Çfarë do të quajmë në njerëz të rezistencës? Unë do të quaj njerëzit të cilën nxitën dy kuptueshmërinë. Do të thotë një pjesë e madhe e shqiptarëve krijuan një dialog me ato mjete alegorike dhe semantike përmes të cilës përftonin ato ndjesi të cilat në asnjë mënyrë një autor apo një krijues i thoshen në mënyrë direkte. Kjo dihet, shumë njerëz shtektuan në tema historike për të thënë gjëra të cilat i referoheshin kohës, u botuan shumë vepra të cilat në një farë mënyre i lexonim si vepra të letërsisë botërore, por ishin me qëllimin për të identifikuar sistemin dhe në këtë drejtim mund të them
që krijoi tek shqiptarët një dubël jetë, që në një farë mënyrë këtë dubël jetë e kemi edhe sot prezent. Po me që se zgjeruam çik temën, nëse do të marrim me kinematografin, mos shkojmë te letërsia, e cila secila nga këto arte ka specifik në vetë. Piero tha që mund ta varësh një pikturë të realizmit socialist, por nuk besoj se ka qejf të rrit shofi një film të realizmit socialist nga fillimi deri në fund, sepse ka specifikat e veta. Për shembull muzika, për muzikën thuhet që me muzikën e Wagnerit kanë luftuar edhe hitlerianët në luftë ose kanë shkuar. Megjithatë është tjetër gjë, ka tjetër si të thuash, është tjetër gjë nga letërsia apo filozofia ku shtjellohen ide të qarta që janë libër. Po meqense e kishim fjalën tek, domthonë, këtu un ndahem në këtë që shpeshherë është përdorur alibia e gjuhës së dyfisht. Duhet më shpjegosh për pjesën më madhe, gjuhë dyfisht. Domthonë, alibia e gjuhës dyfisht, pra me një fjalë të tapçosh, ta ftosh spektatorin, s'po hyte lexuesi me që thatë që letërsinë ta marrim tjetër kund, të lexoj mes rreshtave nëpërmjet alegorisë që përdoret. Është një debatuar si temë. E para, me që i kishim fjalën tek kinematografia, do thoja edhe tek piktura. Do thoja, me sa e njohim, me sa e dim, po thuaj se ka munguar, si, dhe quaj arti më i fuqishëm, kinematografia ishte arti më masiv, arti nëpërmjet të cilit më shumë se çdo art tjetër, partia, si të thuash, bënte përpunimin e njerëzve. Prandaj nënvizova kinematografinë dhe muzikën se ishin më prezente në kontakt. Ideologjia dhe alegoria dhe metaforë dhe gjuhë dyfisht, mendoj unë nga sa e kujtoj gjithë kinografin ton, po thoj se s'ka ekzistuar, ka qenë shumë e drejtë për drejtë. Tash mund të hymë në një detaj, por në tërësinë e vetë, mos harrojmë këtë, që kinografia jonë, për shumë, prodhonte 14 filma në vit, dhe në qofse do të marim, për shumë, vetëm, me sa di unë kam baruar nga 89-90 prodhimet, dhe sigur të marrin vetëm 5 vjet të fundit, bëjnë 60-70 filma nga cilë dhe nuk i dim as titujt sot, po shumica kanë qenë plus dokumentarët e tjera e tjera. Në tërsin e vet, kjo ka qenë krejtësisht nuk ka dhënë, po të bësh balancën midis asaj, pra, që sa ti bëre rezistencë, në përmjet alegorisë, dhe sa, do më thënë, sa ti në përmjet një kompromisi me diktaturën, qove mesaje nga një kra, dhe sa diktatura përfitoj nga ty në përmjet këti kompromisi, përfitimi diktaturës, në qovë se da marë, ka qenë shumë herë me i mafë, se sa qka përfituar publiku, jam dakord me tezën që ndoshta përkthimet e letësisë huaj, për mua, kanë qenë një formë për të mbajtur gjallë intelektin dhe aftësin për të menduar, të paktën, edhe për të gjykuar. Por në tërsi, në vetë, kjo veprimtari ka qenë krejtësisht në favor të diktaturës, krejtësisht në favor të larjes truve, dhe mos harrojmë një gjë, që kur fletë për gjuhë alegorike, nënkupton një, po themi, lexues apo një spektator inteligent, ndërkohë që shumica, me shkollën që bënin, me kontakte që kishin, nuk e kishin as inteligencën për të kuptuar gjuhën e dyfisht, dhe kjo nënkupton që gjithë ata njerëz që kanë masakruar njerëz nuk kishin fare inteligjencën, por ishin krejtësisht të shplar trush dhe këtu duat mëshoj pra dëmin, se ka qenë shumë herë me i mafë, se sa rezistenca. Dhe fakti që Shqipëria nuk dënoj as stalinizmin, beti staliniste, dherin fund, ndryshë nga vënd të linjës që përmëndit Shashku, është edhe në përshkak të kësaj mungese rezistence, do thoja unë. Edhe fakti që Shqipëri raj fundit komunizmi, është prapë përshkak të kësaj mungese rezistence. Këtu të ashtë është varës që e shikon, dikush e vëtheksin të kjo munges, dikush mund kapet tek meritat. Unë mendoj që ne, si shoqëri, kemi nevoj më shumë të vëmë theksin të gjithë, nuk përshkoj asë vetën time, tek mungesat, tek ajo, tek përgjegjësit, dhe jo tek gjetja e meritave, për këtë që ka ndodhur dhe po ndodhë. Oke. Me një fjalë, unë natyrisht dua, kur fola, thashta ziroja pak spektrin e bisedës, sepse mendoj që unë nuk jam me gjuhën e totaliteteve, përgjithsisht do me thënë, përpiqem t'i relativizoj gjërat, t'i vendosë në kontekstin e tyre dhe nuk dua të them që njëra përjashton tjetërën, qarë do të thotë në këtë rast, unë nuk mendoj që fakti që ekziston të cenzura dhe ishte shumë e ashpër, nuk ndjende një rezikë, ndaj asaj që faqe që ishte në kinematografi. Mendoj,
opusi tërësori kinematografisht është një opus totalisht propagande dhe që duhet dënuar në një kuptim përmes analizave, nuk them dënuar në kuptimin si shpërdore termi tek neve, por jam i bindur duke u analizuar, ato do të marrin, do me thënë, atë shpagimin e vetë, si thua. Por nga ana tjetër, unë nuk jam absolutisht dakord me tezën që nuk ka ekzistuar arti rezistencës, por aq kohë sa cenzura ishte vazhdimisht tepër e fortë për të gjithë se ndinte një rrezik permanent të saj. Dhe duhet dini një gjë që ka filma që janë jo vetëm të cenzuruar, që nuk janë shfaqur kur, më fani se mund të them nuk dua të dal absolutisht justifikoj asgjë që ka lidhje me mua, por unë kam bërë filmin pas vdekjes, të cilën djali ime ka parë në moshën 20 vjeçare. Filmi që nuk u shfaq kur ndonjëherë. Po them kam akoma film të cilin nuk e di dritën e diellit ku është, filmin e parë sapo kthehesha nga studimet, një film dokumentar që kam bërë për një minier, të cilin nuk ja di dritën ku është, se është dukur i tëri. Prandaj nuk dua të flas as të marr pozën e kësaj, po duhet të diferencojmë. Unë kam në fakt kam bërë rreth 10 vjet në makinerinë e diktaturës kam punuar dhe kam 20 vjet që punoj tani me filma që jam duke bërë tani dhe kam bërë edhe në këtë kohë. Dhe kështu që është shumë e vështirë për të bërë dhe për të gjetur. Unë mendoj që nuk të bën të talentuar një diktaturë apo një liri. Një njeri që është i talentuar, talenti është një dhuratë që mos të përdor termin e shënjtërimit, po që buron në të gjitha format. Unë mendoj që ai njeri që ka qenë i talentuar dhe që ka qenë kapacitet, ka gjetur moduset në të cilat ai të shprehte vetveten. Në të gjitha fushat, mendoj, jo vetëm në të. Me këtë nuk dua absolutisht të them që nuk ka ekzistuar një makineri kriminale totale që vlen për të analizuar, por madje në një kontekst edhe më fani se duhet të them të gjë, ju duhet dini një gjë që vepra më e rëndësishme për nga ana propagandistike, sot është vepra më qesharake, çka do të thotë i lë shtegun njerëzve që të gjykojnë sa për deri në veprës ka qenë propagandistike. Unë mendoj që rreth e mirëfillt. Mendoj që rreth 85% 90% është vepër totalisht propagandistike, që kërkon patjetër shoqërohet me komende. Po kur them, në një diktaturë, sikur të shpëtohet, unë po ju them, mendoj që në gjithë opusin e disa shkrimtarve, ose disa njerëzve, qoftë një vepër të mbetet, për mua është shumë e rëndësishme, sepse në fund-fundit ka njerëz të cilët, do më thënë, mundet tërë jetën të shpenzosh, dhe mos arrish të japësh një, të lësh një dëshmi, një vepër, si që unë quaj, një dokument shpirtëror të kombit dhe vendit tënd. Në këtë drejtim, unë mendoj që nuk mund të ngarkohen të gjithë dhe të gjykohen me totalitetin e gjës, që çka kanë qenë shkrimtarë dhe artistë. Por dersa është 85% zotë qashku? Po unë po flasë edhe njerë për balance, se nuk mendoj që do edhe në çka kanë qenë shkrimtarë dhe artistë, çka kanë qenë njerës të cilët kanë punuar, kanë qenë njerës dhe kriminelë, të cilët në i farë mënyre, për hirë të faktit që kanë qenë pjesë e një sistemi, duhet të ndëshkojnë si të tilë. Jemi në një kohë, pra na e thasha, reflektimesh që duhet të dim të bëjmë gjykimet pa absolutisht më të vogli. Në nuk dua që të japë frymën as të amnestis dhe as të amnezis. Do të thotë që jetojmë në një kohë kur shplarja e trurit nuk është më pak prezente sot, por shumë aspekte të ndryshme të cilat mbase nuk është vendi për të trajtuar tani. Kishe për të thënë diçka për Pjar. Për një shikues së mos të rinjë, mendoj që jemi pak konfuz, sepse nuk e njojnë kontekstin. Kur flasim për censurën e saj kohë, si të shetë në Ardiani, në Ardiani ka shkuet për të kohë, si shte vetëm problemi politik dhe ideologik. Ishte një sistem totalitar, që ishte një sistem vlerash, morali, për shumë në Ardiani, për flisim skurtimet që bëshë letës në uaj. Pjesa më madhe shkurtimet së këshin të bënë me politikë, në këshin të bënë me seks, me jetën seksuale, me mënyrën e veshjes, me gjithë moralitetin. Kërkonte të krijonte një moral alternativ, kornizat që vendoste. Dhe në këtë aspekt, jam dakord me atë që tha Fatosi, që nga një lloj arti tjetrin kishte specifik në vet. Letërsia kishte një liri relativisht më të madhe se sa kinematografia, ku kontrolli ishte shumë i rrep pikërisht për rolin propagandistik më të fortë që kishte, edhe për shpenzimet bënte shteti. Në disa fusha mendoj nuk ishte e mundur të kishte një nën tekst, siç mund të ishte ajo metafora, mesazhi mesrisht në letërsi. Sepse ishte atëre shpeshherë ne vlerësonim në atë kohë një film si prau nga e kaluar, e cili nuk ishte propagandë mirëfillt. Ose vlerësoheshe mjaft një peizazh. Se po flasim, nëse 85% ka qenë propagandistike, ky është një problem në raport me të sotmen.
Këtu flasim për flasim për një apo diçka që është pa dyshim, por unë mendoj që pjesa më e madhe bëri një llogaritë të thjesht fatosi, pjesa dërmuese e këtyre filmave, pjesa dërmuese e muzikës e krimtarisë së kohës tani më është zhdukur, është harruar. Tani po flasim për ato gjëra që pak a shumë përbëjnë një problem sepse jepen audiencës së sotme ose kanë arritur të mbijetojnë në një masë ose në një tjetër. Pjesa më e madhe tyre është në këtë diskutimin ton ndoshta është e udhës të përcaktojmë se nga ç'vështrim e shikojmë çështjen. Nga i sot. Po dhe vështrimi i sot më ka disa mundësi. Ke një vështrim të publikut të gjerë. Po themi më mirë të publikut të ri. Po. Dhe ky këndvështrim është në pjesë më të madhe, po të flas me përqindje, 99% indiferent ndaj kësaj krimtarie. Sepse kjo krimtari nuk i jep në një ngacmim, nuk i jep në një frymëzim, mund të ketë në një lidhje emocionale, se ku diun babai, mamaja kanë qenë pjestar të kësaj dhe fëmija e shë. Është një këndvështrim tjetër të marim për jashtë kufive të Shqipërisë. Që kontribut ka pasur ky art në çlirimin shpirtëror të njerëzve. Në qovë se ne krasojmë me veprat të njashme në vëndet të lindjes, unë këtu po përmënd veç romanës si të Pasternakut, ose të Sozhenitsin, filma polak, filma hungarez, që vërtet kanë dhënë mesazhe të fortë lirie dhe që kanë përbërë kërcënime për regjimet përkatëse nën të cilat këto vepra janë krijuar. Atëherë në Shqipëri nuk kemi një gjë të tillë. Më vjen keq, vërtet, por nuk kemi vepra të guximshme, vepra që një farë mënyre të hapnin dritaren. Për ne, më fal se ne kemi jetuar atë kohë. Kujtim, më fal ta mbaroj fjalën. Kemi qenë dhe bashkë kemi takuar dhe shumë shpesh në atë kohë, edhe kemi pasur miqësi siç kemi dhe sot, por nuk na vinte kurfar, si të thuash, guximi dhe energjie prej këtyre veprave. Po flasim për kinematografinë, po flasim për pikturën. Më fal, vetëm po flas, po flas për atë. Shiko që ata që lexonin njerëz thjesht që bëheshin ushtar, oficer, sigurim. Jam plotësisht dakord me ato që thënë Fatos, jam plotësisht dakord, po them nëse i bëjmë këtë lloj analize. Kjo është gjendja. Në rast se ky është aspekti i tretë tash, këndvështrimi i tretë që po përcaktoj, jemi në pjesën e krijuesve. Po. Të këtyre produkteve. Korpusi po. Kemi ndoshta një ngushëllim dhe ngushëllim, s'është fjala, po kemi një kënaqësi sepse siç e tham disa nga ata janë të arritur artistikisht. Një aktor ka luetur shumë mirë në këtë, ku diun, Albert Verria, Ricard Larja, ku diun, Vangjush Furxhi, kemi vërtet... Nga këndvështrimi publikut djerë. Qoftë se flasim, unë detyrojmë të përsëris vetë vetën, fëmijët e mi, fëmijët e Piros, të kujtimit, e të tjerë, gjithë, për të bërë këtu një farë përgjësimi, janë indiferent ndaj këti produksioni, sepse nuk i fletë botës së tyre. Ne nuk kemi indiferent sepse është një pjesë e jetës sonë. Këtu të bëjmë dallimin. Po, vetëm një ndryshim. Se mua më shqetëson kjo, pikërisht fakti që themi këta janë indiferent ndaj kësaj. Mua më shqetëson pikërisht indiferenca. Jo, që është e vërtetë. Jo ndaj thjesht kinematografisë, letërsisë. Por indiferenca ndaj asaj kohe. Kjo është e rënda. Dhe kur rrinë të diskutojmë indiferencën ndaj asaj kohe, pse vjen, atëherë mendoj se pjesë e kësaj si të shpërgjithsie që kemi ne për indiferencën ndaj asaj kohe, është edhe mungesa e një qasje të mirë edhe ndaj këtyre filmave. Qasje si që mendoj unë kritike ndaj këtyre filmave. E para këtu ka ndodhë një gjë shumë interesante. Që ndërkohë që si që thamë, shumica e këtyre veprave nuk njihen, nuk shihen, janë indiferente, ose jemi indiferent, shumica. Tituj të fituar në sajt këtyre filmave, të kësaj elitës që në përmënda, janë tituj që ju kanë dhënë status. Status në, do mënë status politik, status, dhe kështu që këtu ka një dualizm. Në një kohë kur statusin e kanë krijuar në të kaluarën, kupto, për gjëra që janë
për cilat kanë përgjegjësi, përkundrazi këtu gëzojnë privilegjet edhe titujt artisti merituar me radhë, që është një problem i shoqërisë sonë. E këtu që fenomen është në shkencë, ky fenomen është në histori. Po mirë, po çfarë ndodh? Ky fenomen është në gjuhë. Po ta mbaroj den se duhet vite të rinj. Atëherë të rinj tan, të cilë për fat keq ndodhen në një vakum, po thuaj, në shumë aspekte të arsimimit, të kulturimit të vërtet, edhe për shkaqet për përgjegjësitë tona, më shumë po të shikojmë se për shkakun ndjek gazetat. Më shumë meren me tituit, pra të flasin aktori i madh, regjizori i madh, filani i madh, kupton? Pra meren me anën e statusit të këtyre personave, fituar dhe të fituar nga jo. Dhe nuk meren me veprën dhe me analizën, u mungojnë instrumentat për ta parë. Pse? Sepse ne nuk e kemi bërë këtë. Po kjo shkon edhe më larg akoma. Kjo shkon edhe më larg akoma sepse kjo ignorancë në far kuptimi, qon edhe në çfaqen pastaj të këtyre filmave sikur të kenë vlera. Teta Olga çfaqur këtu ku diun se sa herë, kupton ti? U varros me nderime, kuptoti një film mediokër që është një komplet një për mendimin tim paktën, po besoj se si shumica e filmave, kupton? Dhe këtu ka një kontradikt që s'është zgjidhur. Kjo rini nga ana tjetër, sot për shembull sot ne flasim pa marrë një rast shumë interesant. Po. Doli edhe diktatorët edhe thotë se sa e cekët është kjo shoqëri, duhet them, për fajin tonë, edhe këta të rinj, këta gazetarë. Dele veja diktatorit, thotë Sali Berisha, thotë i dha dorën Enver Hoxhës, edhe e mbante dorën lartë, thotë se thoshte ma ka prekur Enver Hoxha. Ok? Mund tjetë e vërtet. Tani, problemi është kë. Ky i riu, gazetari, e denigron këtë. Këtë, e denigron këtë, se kjo e thotë për denigruar. Shiko, diktatura, nuk të denigron sot duke thënë, nuk thot që ne kemi bërë punë të mira, po të denigron ty duke thënë ke qenë bashkëpunëtor me mua, thot diktatura. Nga ana tjetër, ky i riu, në vend që të filloj të mendoj dhe të thellohet, ore, po ç'ishte kjo diktaturë që i bëri njerëzit të mos prekin, do më të adhurojnë Enver Hoxhën deri në këtë farfeje, se këtu i duhet hyrë çështjes, domthon, i riu nuk thellohet fare këtë. Nuk do t'i di fare, se janë këto filma pikërisht që e kanë bërë atë, kupton dhe se a i erdi nga Tropoja, Saliu, që ose vërtet kjo, së kuptoni njëri normal ka arë, ka zbritëm, gjithë neve u edukua me këta dhurim për Enver Hoxhën, kupton? Dikush e kuptoj më parë, dikush më vonë, dikush e dhe gjithë jetë, dikush e ka kuptuar akoma. Po, kjo ishte gjithë produkt i kësaj. Këta të rinjë, tashi, këta të rinjë, ose që bëjnë këta? Këta marin, dzirin, dëshmite e dhëna në përhetusira me dhunë, fiqiret sheo, thot pranoj këto, kuptonit, dhe nuk arrin të kuptojnë, edhe sikur nuk arrin të kuptojnë që ishte kjoj mekanizm, që ishte kjoj të merë që i detyroj këta njerës. Këtu është problemi, dhe kjo, po si bëm ne, këtu është nevoja se si duhet i qasim edhe këtyre filmave, pra jo t'jemi indiferent. Do t'i kthesha pak ides vlerave artistike, kalujem spotet publicitare dhe rikthejemi. Jemi rikthyer sërish në transmetim në këtë bisedë ose në këtë diskutim përqendruar tek krijimtaria e realizmit socialist, por fokusuar më shumë tek ato që mund të quhen artet si kinematografia, muzika, që kanë pasur një komunikim më të shpesh dhe më të drejtë për drejtë me publikun. Zoti Çashku, sa bu tha, zoti Lubojën, që një nga problemet kryesore që duhet vënë një pikpyetje e madhe janë dhe vlerat artistike të po e quajtë kësaj krijimtarie. Po përqendrohemi edhe një herë tek kinematografia. That këtë apo jo, zoti Lubojën, ndër të tjera, që vlerat artistike janë hymnizuar të kësaj kinematografie. Ka një prirje për të ndarë artin, talentin nga përmbajtja, si më thënë, formën nga përmbajtja, thuaj, dikur. Unë kam dyshimet e mija lidhur me këtë, do më thënë, se ndajnë apo s'ndajnë, nuk ndajnë forma nga përmbajtja, nuk kjo është teori e vjetër. Forma në funksion të përmbajtjes, aqë më e mirë, aqë, do më thënë, nuk them se kanë qenë një loj të gjithë piktorët, të gjithë regjizorët, kanë qenë, si më thënë, të njëti talent. Por nga ana tjetër, pikërisht ata që kanë qenë më të talentuarit, shpeshheri kanë shërbyer më mirë. Vlera artistike të mirë fillta që të realizohen. I kanë shërbyer më mirë dhe më bukur asaj që quhet përmbajtja. Dhe këtu është çështja që s'ndahet dot forma nga përmbajtja. Pra, kur ti se s'do pra është një formë më e mirë i ka shërbyer po kësaj përmbajtje. Një formë më e mirë i ka shërbyer më mirë diktaturës. Pse, për shembull, një film i realizuar më mirë po thoni për publikun. Le të marrim për shembull një rast Sali Shijakun që ishte një nga piktorët më të njohur në atë kohë dhe më të zot. Po. Pse u zgjodh Sali Shijakun që të bëjë monumentin e Enver Hoxhës? Për shembull, ë?
dhe jo një tjetër. Edhe pse ishte konsiderohej më i Zoti, apo jo. Po. Dhe këtu është vështirë ti të ndash formën nga përmbajtja. Nuk ndahet dot forma nga përmbajtja. Talenti i vënë në shërbim të së keqes, nganjëherë e bën të keqen edhe më të rrezikshme. Po. Me një fjalë shumë delikate, flas nganjëherë, prandaj them edhe kur jemi në këtë kohë, ne prapë terminologjia formë përmbajtje nuk është shumë adeguate se buron eksakt nga konceptet të cilat janë në bazën. Gjykimi juaj për vlerat artistike. Lute, më fal, të lutem. Edhe pikërisht kjo terminologji sot e kanë krejtësisht e ka shumë të vështirë që të përcaktojë kuptimin e formës së përmbajtjes në kontekstet që ka sot dhe në kuptimet që ka sot arti në përgjithësi dhe tendencat e artit. Shpeshherë, domethënë, kur fola edhe për vlerat caktuara estetike ose vlerat caktuara semantike ose dy kuptueshmërinë, ishte pikërisht se vende merrnin element të formës, të cilat në një farë mënyre ndryshonin kuptimin e asaj që tentojmë ta përdorim si përmbajtje. Në kinematografi shpeshherë luhet me simbole të vogla, të cilat e kompromentojnë dhe atë që në dukje quhet si përmbajtje. Sidomos sot në kohën tonë është mjaft e zhvilluar gjuha, kinematografia ka gjuhën e vet, ka sintaksën e vet, dhe kështu që vetvetiu nuk është e bërë për të gjitha shtresat për të lexuar në mënyrë të një llojit. Shumë njerëz ndjekin një subjekt dhe përmbajnë tek ai subjekt dhe e quajnë përmbajtja as gjithçka dhe mbeten tek ajo. Shumë të tjerë përpiqen të lexojnë në nivele të ndryshme të civilizimit, të ngritjes, të kulturave të ndryshme që popujt kanë për të parë diçka shumë më tej nga kjo. Kështu që bëhet shumë e sofistikuar tema, do thoshja, dhe unë nuk do doja dhe nuk e di se sa ka interes për të bërë një diskutim të tillë që do të trajtonte probleme shumë më fundamentale se sa që po trajtojmë ne tani. Por mendoj që përgjithsisht gjuha e përdorur mes kur forma dhe përmbajtja apo jo dhe përputhja dhe relata që kanë ato me njëra tjetrën është një gjuhë që buron nga disa standardizime të artit të realizmit socialist, inerci të cilat në një farë kuptimi i përdorin dhe në lehtësinë tonë të përditshëm. Kështu që në një farë mënyre është kohë tjetër, gjërat gjykohen krejtësisht ndryshe, ka krejtësisht vlera të ndryshme të perceptimit të artit dhe në përgjithësi të kulturës. Është bërë gjuha shumë më sofistikuar, shumë më komplekse, por unë do thoshja, doja të ndaloj te kjo, meqense ju keni ngritur një problem të cilin unë mendoj të rëndësishëm. Ne jemi fokusuar sigurisht te trajtimi i skaluarës. Dhe unë nuk mendoj që e kaluara mund të ndahet nga kjo që ne e quajmë të tashme, dhe sa mund të ndodhi prezent shpërarja e trurit në jetën e shqiptarëve sot. Unë edhe për mua është një alarm shumë i madh. Unë mendoj që absolutisht ne po lëmë një vakum shumë të madh për të, si thua, trajtuar gjërat të cilat kanë bënë me jetën tonë të përditshme. Neve nga njëherë harrojmë që një bombardim tjetër i butit trurit shqiptarëve po bëhet sot, duke vënë fëmijët tonë përpara serialeve të pafundme latinoamerikane, duke i vënë përpara këngëve të cilat në një farë mënyre gati-gati janë bërë pothuajse pjesë e të gjitha, domethënë, programeve televizive ose përballë politikanëve. Nëse do të themi, ore, po çfarë i takon sot rinisë për të zgjedhur? Që të shkojmë. Dhe ky është një lloj forme tjetër e sofistikuar e shpërndarjes së trurit. Këtë doja t'ju bëja këtë pyetje konkretisht. Ka akoma sot ka njerëz që thonë që kjo krimtari po marr muzikën që kemi sot është banale sepse dikur ka pasur art vërtet. Ka pasur apo s'ka pasur art vërtet? Shiko, është termi art i vërtet, pra më fani, unë kam shumë vështirë të përcaktoj gjëra kaq kategorike. Unë nuk jam partizan i asaj që quhet kategorizime të tilla, si thash, formë, përmbajtje, art i vërtet, janë nocione të cilat duhet përdorur me shumë kujdes sepse kam frikë se mos ndikojmë dhe japim disa kategorizime për audiencën që mund ta fusim audiencën vet në keq kuptime për ato. Atëre, si duhet ta trajtojmë këtë krimtari? Arti vërtet apo art fals është shumë e vështirë për të gjuar. Si duhet ta trajtojmë këtë krimtari? Unë mendoj, dhe thash edhe një herë, ajo ka qenë e lidhur me një makinë të tërë propagandistike dhe ka ndikuar deri në shpik ajo nga shpëlarja e trurit është bërë kriminale. Kjo është një formë tjetër dhe një fazë tjetër për të gjykuar. Unë nuk mendoj kjo natë sonde mund ta zgjidhë këtë problem. Nga ana tjetër, nëse mua më intereson të trajtoj të kaluarën në funksion që mund t'i shërbejë të ardhmes, edhe nëse unë shoh një problem për këtë që trajtojmë, a ka në një farë mënyrë inerci të shpërarjes së trurit sot dhe në çfarë drejtimi? A ka nevojë sot rinia shqiptare dhe familja shqiptare të reflektojë jetën shqiptare? Duhet dimë një gjë, që fëmijët që rriten
sot, të rinjtë që rriten sot, kanë nevojë për gjuhën nënës, gjuhën shqipe, dhe mbase mase ajo që quani ju nostalgji, nuk buron nga fakti se ndjekin subjektet, po ato duan të dëgjojnë gjuhën shqipe, gjuhën nënës tyre në ekran dhe të shohin njerëz të cilët flasin shqip dhe reagojnë shqip dhe nuk janë vetëm faktorët të cilët ne çfaqim në televizionet tona që nxisin atë quhetur nostalgji. Nuk është nostalgji për kohën, është vetëm fakti që shqiptarët dhe në përgjithësi jeta shqiptare ka nevojë në të njëjtën kohë për të patur gjëra të cilat i jeton shoqëria shqiptare sot. Po. Ky është një aspekt tjetër që kapi kujtimin, ëh? Po. Mund të shtohet si aspekt i katërt ose i pestë për ato që po thoshim që nga çvështrim do ta shikojmë, kanë as kanë vlera. Ëh? Për shembull kultivojnë gjuhën shqipe me një diksion shumë të mirë siç e kishin aktorët tanë. Ëh? Por për të kthyer aty ku ishim në pyetjen tënde përsëri, çfarë vlere ka sot? Them se kjo nuk do shumë diskutim. Kinematografia ishte ishte fëmia më i shtrenjtë i diktaturës, ndaj e shikonte nga të gjitha anët. Ndaj kalonte një film para se të shkonte në publik në 10-12 komisione. Edhe në blok, në fund fare. Në blok, të gjitha, domethënë, përfituese si dilte ai fëmijë, domethënë, sa i përçudnuar, ai dilte i plakur praktikisht. Ndryshon puna pasaj në gjinit të tjera, përmendët muzikën që parë. Për shumë kam pyetur vetën disa herë, përse bie fjala një pjesë si Uvertur festive Nikola Zoraqit, është kaq interesante. Nuk e din qofse e keni parasysh në këtë qas. Ajo ka brënda atë që quhej atëre, ku dyn, entuziazmi i punës. Ose, por është si formë, si realizim, si orkestrim, është një gjë e pazakontë, është shumë e mirë. Dhe prap ka brënda një, ka një gjë komuniste, ka një gjë të realizmit socialist. Unë do të shpjegoja kështu, që ka pasur një të vërtet në këtë entuziazm, dhe vërtet ka pasur shumë të rinj që shkonin, kanë qenë dhe familje tona, motra, tjerë, në këto aksionet, dhe me një, kupton, besonin atë gjë. Dhe kompozitori në të rast ka kapur këtë besim. Dhe e ka ngulitur kështu. Do të them që diskutimi është shumë i diferencuar. Ne mund të marrim dhe një operë të Prenk Jakovës, Mrika Kudin, dhe themi që kjo e ka qëndruar kohës. Është krijuar në periudhën e realizmit socialist. Po s'është realizmi socialist? Sikurse nuk është bie fjala romani Pashallëqet e Mëdha të i Kadares. Kështu që këtu në ama në artet figurative, okay, e kuptoj skepticizmin e Fatosit, se thot që kjo vepër ka lindur e kushtëzuar nga kjo diktatur. Dhe ka lindur e till, me gjuhën e kamufluar. Por thot artet figurative dhe? Artet figurative dhe kinematografi në përgjithësi, teatri, çfarë ishin figurative që dukeshin, që duhet t'i jepeshin popullit, që duhet t'a edukonin popullin. Ishin komunikim më masiv me të, po? Po, ishin tamam për të krijuar njeriu në ri. Nuk po flas për efektet anësore, për vepra që për të bërë një tani un po mendoja me vete tani a është drejt që krimtaria e dy brezave njerëzore, si një brez llogaritet 25. Po. Me një talent të lapsit, ti dhe të poshtë gjitha. Un mendoj që pavarësisht se është brenda një konteksti caktuar, është në shërbim të ideologjisë, ka dhe piktura që mua më pëlqejnë sot, portrete, peizazhe, ose kohë, Abdyrahim Buza mua më pëlqen sot në përgjithësi të. Ka dhe poshtë më piro as. Kush nga ne nuk ka fuqi të ka vlera që ruajn vlera sot apo jo, e kanë fjalën. Edhe të poshtë kuptimi a ruajn vlera. Edhe në disa filma të caktuar, pavarësisht se kanë ndikimin atyre dhe fakti që u krijuan një gjeneratë të artistësh të talentuar. Nëse këtë korpus, me mora pikturën, zotë Misha, nëse këtë korpus, dhe një pjesë tyre pikturave që ju thoni pëlqejnë shumë, vendosen për krah pikturave të krijuara në të njëjtën kohë në botë, pra në botën e lirë. Qëndrojnë, qëndrojnë. Blendi, jo, ky është ai qëndron me një vend. Sekond, të them diçka. Merr pikturën shqiptare të viteve 30, që hiq një dy emra, është naive pikanisjes. Të një gjëra të sekondë dhe për historinë e me Evropën qendrore, me Hungarinë, me Çeki ku kishin shekuj që zhvillonin një format. Këto janë gjëra më naive se sa mbledhja e 81 partive në mund. A mund të them diçka? A mund të them diçka? Tek e fundit çështja shtrohet kështu, nëse bëjmë një krahasim midis asaj që u krijuan në periudhën e komunizmit dhe asaj që krijohet në një vend demokratik pak a shumë. Ku çështja është
çështja shtrohet në thebin e vet, cili është funksioni i artit? Cili është funksioni i artit? Sepse arti nuk është që t'i japi madhështi X-it apo Y-it, as njofje në botë. Arti, në përgjithësi, është pjesë e kulturës, është pjesë e komunikimit, është ajo çka prodhon një shoqëri për t'ju përgjigjur realiteteve të caktuara. Mendimi im. Dhe këtu, se nuk është se arti ne e kemi glorifikuar nganjëherë sikur është një gjë e veçantë. Arti është pjesë e gjithë aktivitetit ton. Art bëhet edhe bën edhe një njerëz që bësh një diletant, bën art në far kuptimi. Rëndësi ka se pse bën atë art. Ashtu. Dhe këtu kemi tjetërsimin e artit në thelbin e vet, në diktaturë. Pra, kur arti nga një shprehje e lirisë njeriu, nga shprehje e një nevoje për komunikim, nga shprehje e nevoje për të vërtetën, për të zbuluar vetveten, bëhet instrument i një pushteti për të manipuluar njeriu, për të fshehur të vërtetën e tjera e tjera. Në këtë aspekt, kemi një tjetërsim të artit nga i cili nuk ka shpëtuar as kjo krimtari dhe duhet gjykuar. Pastaj, lidhur me atë se diku është derdhur më shumë talent. Unë për shembull mua më mrekullon nganjëherë kur lexoj në një gjë ose shoh në një gjë ose dëgjoj në një këngë dhe them, "Ore, sa me sa dashuri e ka bërë ky për partinë këtë," them unë. Dhe them me vete, "Ky e beson te këtë." Kupton ti? Ktu ka një, për shembull, ka qenë një këngë se më që përmend muzikën, se do të psojmë te letërsia, se letërsia mund të na fuste mend ngatërruar. Është një këngë baballar, për shembull, që këndonte Emma Qazimi, o baballar, kupton? Po ta lexosh atë, një njerëz që kështu dashurohet me këtë baballar, të vret për këtë baballar, kupton ti? Se ngjall një emocion, kupton ti? Këta baballar janë me Roxha me Metsheu, kupton? Kishte bërë Dragolli një poezi përpara baballarët. Tani, këtë emocion që ky më ngjall mua, kupton ti? Mua si ignorant, kupton? Që e dëgjoj, kupton ti? Ky emocion ku ai derdh talentin e vet. Nuk e di kush ka bërë, amni mulëm duket. Nuk e di nëse ka kemi dashurinë vet. Unë nuk arrit kuptoj këtu. Mi bëj gati regjia kolanën e këngëve. 1 minutë po. Kupton ku e kam fjalën? Ktu tani, këtu kemi një tjetërsim ai sikur gati domethënë arrinte në një masokizëm artisti, adhurimi për sikur donte që të pëlqejë më shumë nga baballarët sesa nga e vërteta, nga populli. Ndiqni 1 minutë. Dhe ky është kolanën shumë e madh, tjetërsimi të artit nga diktatura. Me qenë se përqendruar. Ju lutem, regjia kolanën e këngëve. Soir shokur el verul esnal vatra de jume jume po potum do me sum narite el molle ton at dole fa ve tok me molle trite sem rayon Tani këtu se ne prekëm anën e ideologjisë në kuptimin e njeriu të rian dhe këtej, po mos harrojmë se pjesë e rëndësishme e ideologjisë, se me kishte këtë këngën për Adheun, njeriu që masakroj Adheun, thoshte kënga me e bukur që më pëlqen mua është kjo, thotë, përlotohe kur të gjonde këtë këngë, një njeri që e masakroj këtë Adhe, e izoloj, e shkatroj, këmë do? Tani, qëfar ishte në thelmin e vetë? Kjo ishte pjesa e nacionaliste ideologjisë. Dhe më dhe ajo që quim ne filmat, me që përmëndim qashtu, filmat historik, ku gjoja ne i iknim realitetit, në fakt në zbënëm historinë si qka qënë. Neve kërkonëm në histori momentet e glorifikimit për të izoluar atë dheun në të tashmen, për të thënë që i rezistonim, ne, i rezistonim turqve dikur, sepse në fakt për të bërë alegori për rezistencën që i bënim social imperializmit. Dhe në këtë aspekt, ideologia, edhe në të kjo kënga që të gjohëti në fund, ka qenë shumë e fort, është nacionalizmi, ka qenë
pjesë e ideologjisë komuniste, sepse në përmjet nacionalizmit vetë shkatruse, quaj unë, Shqipëria u izolua dhe u shkatrua, u dërmua ka qërëndë. Spotet publicitare edhe njerë dhe rikëthejme për 5 minutët e fundit. Jemi rikëthyre sërish në transmitim në momentet e fundit, kam vetëm një pyetje për të katër ftuarit duke nisur nga Zoti Klosi. Cili është qëndrimi që kanë bajtur vendet e tjera të Europës lindorisht, komunistë ndaj krijimtarisë asaj kohe? Aktualisht, po janë qëndrime të ndryshme, mendoj. Megjithatë, në tërësi mund të thuë që Shqipëria ka qenë diktatura më e egër. Kjo nuk do asnjë diskutim. Pra, nuk është këtu atje të themi një thyrje kaq e fortë sa që është tek ne. Ne ndjejmë si dy botë të ndryshme, ajo jetë dhe kjo jetë. Për shembull, në Gjermani lindore ka një sër veprash, dash në fushën e letërsisë, dash në fushën e teatrit. Kujtoj vetëm Heine Müller, nga letërsia po kujtoj shkrimtar si Christa Wolf, qoftë dhe Hermann Kant ose Stefan Hermlin. Po kështu në fushën e pikturës, madje deri dhe në film, disa filma që quhen kult, që dhe sot shikohen, ose të marrim çështjet të skulpturave që ne i zhdukëm. Po. Aty nuk i kanë hequr skulpturat, mund të kenë hequr ndonjë të Leninit, Marksin dhe të tjerë shikonin. Pse? Se ne i bëm të tmeshme. I bëm gjigane nga 2-3 metra. Hysni Kapën në Vlorë, Enver Hoxha këtu janë, ato të mbysnin, ato duheshin shëmbur më njëherë. Pra, këtë duhet të them, realizmi socialist mori forma kaq makabre tek ne, sa me të duhet të ndaheshim, atëherë duhet të ndahemi dhe sot. Se nuk po kërkojmë, nuk po duam të ndahemi. Zoti Misha? Them që në gjithë lindjen pati një debat të gjerë për këtë. Debat që pati rrymat të ndryshme, mendimet të ndryshme, nuk u kalua në ekstremet kalimin nga një anë, në skaj të skaj tjetër si këtu. Më shumë kam qënë atër në potencionin sorë, shka në Ungari shumë shpesht. Aty u ruajti një pjesë e madhe e veprarizmit socialist, me duke u shpjeguar, duke u vendosur, që ato ishin pjesë një dëshmia një kohë e caktuar. Këtu të ne është kalimin... Dëshmia vajan pjesë e jetës përdiqme ende. Dhe u vlerësuan aspektet tyra, pa dyshim nuk mund krasojë Shqipëria me Ungarin, me Çekin, ne mund krasojë në periullën e Stalinit, ku kështë apsira lirisë është shumë e vogël, por unë ngulkëm që dhe në diktatur ka mundësi për të kryuar shpesher individet vepra caktuar, se shprej liria në format të ndryshme. Dhe nuk mund të futim në një blok, në një thes, gjithçka të kryuar në 50 vjetë nga individ, artist me talent. Kurse, se për ndryshe, po të ishe ashtu Bretin, do të erdhin poshtë, Majakovsi të edhe poshtë, Eisensteinit të edhe poshtë. Instrumenta propagandë të mirëfillt ishte. Por ka kryuar në formë vlera të cilat... Mendoj këtë gjithë, do në... Rejtë shumë kompleks, nuk mund të afusë. Po. Do në edhe njerë, është rast unik Shqipëria, edhe do parë në këtë sens, por nuk mendoj që asnjë lloj krahasueshmërie nuk mund të bëhet me vendet të tjera në të cilat juve përmendët disidencën, po unë mund t'ju them vendet të cilat e lejonin disidencën. Do të thotë, flas në fushën e kinematografisë, një pjesë e madhe e regjisorëve përfshirë dhe ato që vajtën në Hollywood, qoftë Polanski, qoftë Miloš Forman dhe plot të tjerë, Andrzej Wajda mbeti në vendin e tij, po ju lejua të bënte gjithçka ose Jančos në po, sigurisht nuk i harron disidentët që bën burgë u internuan e u gjymtuan. Më fani vetëm ta mbyll si mendim, do të thotë që koncepti i disidencës është kur ajo formë, ajo strukturë, ai sistem dhe ai shoqëri e pranonte një mendim ndryshe duke mos e ndëshkuar, dhe pse ishte një sistem totalitar. Pra na i them... Ti më falë, ti po thua që nuk i ndëshkonin disidentët atje? Jo, unë po ju them që lejonin, nuk është se ndëshkonin. Disaj lejonin, disaj ndëshkonin. Një pjesë të madhe, madje i thonin, si që është qoftë rasti i Lucian Pintilies, të cilën i thanë ti nuk je i vlefshëm për vëndin tonë, por mund të ushtrosh profesionin të në një vënd tjetër. Nësa këtu, më fani, këtu sistemi, ju e dini fort mirë, ishte i tillë që ndërshkonte dhe katragjyshet e tu. Dhe kështu që format të tilla për ta sofistikuar shkatrimin total të gjithë strukturës së një familje, ishte e tillë që njeriu e ngarkonte me përgjegjësinë për aktin që do të kryente. Dhe mendoj unë, ajo që ne quajmë dëmi të merri më i madh i kësaj diktature, ishte sofistikimi i madh që i bënde fenomenit të luftës klasave. Dhe unë mendoj kjo është tmerri më i madh që nuk ka përjetuar në një popull në asnjë vend të botës. Zoti Lubonja, çfarë ndrim kanë mbajtur vendet e tjera? Pyetja ishte bashkë për të katë.
Unë mendimi im është ky që të krahasosh ashtu sikurse ai që quaj revizionizëm nga ne ishte një gjë shumë e ndryshme nga ajo çka ndodhte në kohën tonë këtu kur dënohej revizionizmi. Enver Hoxha kishte një parull, po ngritë gishtin do të presim dorën, po ngritë dorën do të presim kokën, kupton? Për të treguar ashpërsinë. Ajo reflektohet në realitetin që kemi ne sot. Diferenca midis realitetit ton sot dhe realitetit të këtyre vendeve, po të shkosh të shikosh, nuk po flas për artin, po flas për gjithë ato. Është diferenca që ka pasur midis. Dhe padyshim edhe aty ka pasur qëndrim kritik, ka qëndrime edhe aty ka pasur pjesë të asaj të ngjashme me tonën. Por ka pasur edhe diferenca në hapësirat e lirisë që jepeshin, për shembull për rastin përmend Bullgaria që gjifet si më pak e gëzuar, dhe Bullgaria ka marr ariun e argjëntën në kohën e komunizmit, ndërkohë që në Shqipëri as që bëhej fjalë, domethënë kjo është një çështje që eksperjenca e tyre, duhet par sipas rastit, sipas kontekstit dhe mendoj që krahasimi vetëm një fjalë, po vetëm se më kujtohet një shkrim mjaft interesant për këtë nga Ivan Klima, një shkrimtar çek, nga më të mirët të periudhës së kalimit, ai quhen shkrimtarët në këtë vend të ndarë ose artistën tre grupe, të ndaluar, të toleruar, të subvencionuar. Ndërsa këtu kishte vetëm të ndaluar dhe të lejuar, si mund të thuash. Kishte vetëm subvencionuar. Shumë rasti diskutimi pafund për Heiner Müller atë të vonë. Atëre, po e mbyll këtë debat që zgjat prej 1 ore 15 minuta lidhur me qendrimin që duhet mbajmë ndaj krimtarisë realizmi socialist fokusuar kryesisht tek filmi dhe tek kënga, ndërkohë që futet sigla dhe muzika e mbylljes, lutem afishoni dhe cili është rezultati i sondazhit që zhvilluam. Natën e mirë dhe ju pafshim nesër në një debat që do të titullohet Seksi dhe qyteti, pra nga filmi i famshëm, pak a shumë i perifrazuar që Seksi dhe provinca. Rishihemi nesër në orën 22.